Përshëndetje të dashur nxënës. Së bashku me ju do të jem prap unë mësuesja Milind. Në lëndën e matematikës do e përsëritim së bashku pjesimin e numrave me një numër një shqiptor. Le të fillojmë të i hapim librat faqe 122 dhe të punojmë. Fillojmë të rekujtojmë pjesimin e numrave me një numër një shqiptor. Nga klasa e 4 mësuam të pjestojmë numrat 4 shifror me një numër 1 shifror. Në mënyrë të njëjtë do të pjestojmë numrat 5 shifror dhe shumë shifror me numër 1 shifror. Të njësojmë në këtë mënyrë, 79.476 pjestu për 6. Ku të pjestueshmin do të ndajmë? Në 10 mishe, mishe, qinshe, djeqe dhe njëshe, të pjestoj me pjestues. Filojmë. 70.000 plus 900 plus 400 plus 70 plus 6 pjestu për 6. Êshtë e barabartë. E shohim se në cilin mënyrë plot pjestohet numri 6 me 10 mishën. Pra, numri 6 me 10 mishe plot pjestohet me 60.000. 60.000 plus 18.000 plus 1200 plus 240 plus 36 pjestu për 6. Është bërë ndarja e numrit në atë mënyrë që se cili numër të plot pjestohet me 6. 60.000 pjestu për 6, plus 18.000 pjestu për 6, plus 1200 pjestu për 6, plus 240 pjestu për 6, plus 36 pjestu për 6. Ku është e barabart me? 10.000 plus 3.000 plus 200 plus 40 plus 6. Sepse? 60.000 pjestu për 6 është e barabart me 10.000. 18.000 pjestu për 6 është e barabart me 3.000. 1.200 pjestu për 6 është e barabart me 200. 240 pjestu për 6 është e barabart me 40. Dhe 36 pjestu për 6 është e barabart me 6. Ku shuma e numrave është e barabart me 13.246. Të fillojmë së bashku duke ndjekur shembullin të zgjidhim barazimet. Pra, e kemë detyrën 4 herë x është e barabart me 39.424. Nuk pejdim se 4 herë sa bëjnë 39.424. Pra, do të gjejmë vlerën e x-et. E shkrojmë 39.424. Prodhimi kur del në anën e kondër shëndrohet në pjestem. Pjestu për 4, ku x-i është i barabart me 9.856. Të shohim të dashur nxënës, a e kemi llogaritur sakt? Pra, të bëjmë provën. 4 herë 9856 është e barabart me 39.424. Vazhdojmë të zgjedhim edhe një detyrë të tillë. Le të fillojmë pra së bashku. 6 herë x është e barabart me 57.402. Prap nuk e kemë vlerën e x-et. Duhet të gjejmë vlerën e x-et, ku x-i është i barabart me 57.402 pjestu për 6. X-i është i barabart me 9.567. Të shiqojmë. A e kemi zgjedhë detyrën në mënyrë të sakt? 6 herë 9567
Na qenka barabart me 57.402. Vazhdojmë edhe me detyrën e radhës. 8 herë x është e barabart me 156.568. X është i barabart me 156.568 pjesëtu për 8. Ku hersi është i barabart me 19.579. Pra, të shohem, a është gjedhja sakt? 8 herë 19.579 është e barabart me 156.568. Vazhdojmë me detyrën e radhës. Ta lexojmë së bashku kërkesën e detyrës. Hirsi i numrave është njësuar gabimisht. Të identifikojmë gabimet dhe të përmisojmë ato. Pra, duke ditur së A pjesëtu për B është e barabart me C. 457.864 pjesëtu për 8 është e barabart me 52.473. A është e sakt apo gabim? Është gabim. Sepse 419.784 pjesëtu për 8 është e barabart me 52.473. Pra, kjo është e sakt. Ta provojmë. 52.473 herë 8 është e barabart me 419.784. Duke njësuar, plotësojmë. Duke i kryer veprimet, i plotësojmë katror të zvrasta. Pra, 282 herë 6 është e barabart me 1692. Pjesëtu për 3 është e barabart me 564. Herë 9, 5076. Plus 27, 5103. Pjesëtu për 9, 567. Dhe, 40.213 minus 26.000 është e barabart me 14.213. Minus 479 është e barabart me 13.734. Pjesëtu për 9 është e barabart me 1526. Pjesëtu për 7 është e barabart me 218. Herë 2 është e barabart me 436. Nxënës të dashur. Në vazhdim, do të analizojmë detyrën e dhënë. Të shohim se cili është numri më i madh 5 shifror, i cili është i përbërë prej numrave 4, 7, 2, 5 dhe 9. Pra, numri më i madh 5 shifror është 97.522. Ndërsa, cili mundet me qenë numri më i vogël 5 shifror, pashtu i përbërën nga këta numra. Numri më i vogël 5 shifror është 24.579. Njësojmë së bashku. Ndryshimin e këtyre dy numrave duhet të zvoglojmë për 9 herë. Pra, vazhdojmë. 97.522 minus 24.579 pjesëtu për 9 është e barabartë 72.963 pjesëtu për 9 është e barabart me 8.107. Pra të dashur nxënës, duke u bazuar në shembujt të mësipërme në faqe
122, punone, detyra numër 8. Miru pafshim në takimin e radhës.